Drek Prenga, vëllai Jan Prengës, dëshmoi në gjykatën e posaçme lidhur me rrëmbimin, vrasjen dhe zhdukjen e të vëllait. Ngjarja e ndodhur mes ditën e 17 janarit 2020. Ai tregoi se gjithçka nisi pas zhdukjes së një sasie prej 260 kg kokainë në Britaninë e Madhe. Dreka pohoi se ai vet ndodhej në Burg në Angli, ku ishte telefonuar nga Gentian Funiqi nga Dukagjini i Shkodrës. Ai i kërkoi t'i kthej mbrapsht të droga që dyshonte se ja kishte marrë vëllai tjetër i Drekës, Astrid Prenga. Por ky fundit pretendoi se nuk dinte asgjë. Teksa zhvilloheshin këto telefonata, Jan Prenga ishte rëmbyer në kamës dhe po torturoi për vdekje në një kompleks në Shijak. Drek Prenga sqaroi gjithashtu se ishte telefonuar nga një tjetër person, i cili ishte e prezantuar si Gramozi. Ai pretendonte se kokaina e marrë nga Astrid Prenga ishte e tij. Trupi i Jan Prengës nuk është gjetur ende, teksa babai i katër fëmijëve dyshohet jetë ekzekutuar për shkak të prishjes së pazareve të drogës, donse vet nuk ishte i përfshirë.